attended by good students, and you raised the issue about public One, which I actually had a side question. I think the United States also suffers from the issue of skills that they provide, then they're... metodologia e përgatitjes në bashkëpunim ose mundësi bashkëpunimi mes ajos edhe pse falënderi shumë se për shkak të kohës nuk mund edhe shumë gjë në anë Kosovë kemi na student shumë prandaj kuvendi i Republikës së Kosovës në 19 janar të vitit 2017 në një rezolutë që është përkrahur nga të gjitha subjektet politike që janë pjesë e kuvendit Kosovës ka miratuar se grupën për arsimin e shpallin si prioritet kombëtar. Por më duhet të them se në mes asoj që kemi shkollë, dhe gjendis në arsim ka dalimet të mëdha. Arsimi në Kosovë është në gjendje të rëndë. Problemi më i madh që ka arsimi në Kosovë është cilësia jo e kënaqshme. Edhe atë në të gjitha nivellet, po sidomos sa më lartë cilësia bie më shumë, sidomos në shkollat e mesme dhe në universitet. Problem në vete është që të rritë tonë dhe kur i përfundojnë studimet, pjesa ma e madhe tyre mbetën të papunë. Papunësia është problem shumë i madhë në Kosovë dhe ndoshta kjo edhe bënë që studentët të mos kenë motiv për një angazhim ma të madhë në gjatë studimeve të tyre. Një problem tjetër që dëshoj të atheksoj dhe pastaj, përsej që do të ju dëshoj një u për shumë, është që në arsimin tonë nuk ka orientim të hershëm si shko në shumë shtete, dhe vonë arsimi, institucionet arsimit janë të shkëputura nga ekonomia dopë që e kemi dhe nuk merët parasysh nevojat e tregut punës, por hapen drejtime të ndryshme, sidomos në shkollat e mesme profesionale dhe në universitete. But for teaching, we start from early, BK birth to kindergarten, our curriculum focus on that, elementary education, middle level, and also secondary education in specific fields of focus. So you'll see in the document that you may have, it lists for you all of the fields that we offer for teaching, and then these are non-teaching education majors within the College of Education. We have 133 full-time faculty to do this work and graduate over 450 teachers a year. It takes a lot of folks to do that. Our faculty members are credentials. They have their terminal degree. Some have advanced degrees to prepare to do this work that we're engaged in. I want to emphasize that preparing teachers is a shared endeavor across four colleges. So someone who wants to be a business teacher, they would be in the College of Business Administration. Problemet në Kosovë, sinqerisht, janë të mëdha, sidomos kur kemi parasysh këtë periudhën e fundit. Ju përmendë keni universitetin, ju i keni një më të mirë student të regjistruar në Universitetin e Prishtinës, i ka 43.000 apo deri në 47.000, vetëm Universitetin e Prishtinës. Edhe pse kryetori e tha që në 1970 është themelu. Buxheti i Universitetit të Prishtinës është 30 milion, 31 apo 2 milion euro. Buxhet vjetor. Tash imagjinoni sa i ka Harvardi me 2 miliard, një fakultet, Harvardi ka 2 miliard buxhetin, shteti i Kosovës i ka 2 miliard buxhetin. Kjo është edhe problematika që s'mund kemi në arsim të madh cilësor, duke pas parasysh këto probleme. Unë po du mu nol, i di pak a shumë problemet dhe të arsimit, kështon, dhe tek ne, po du mu nol të hullumtimet, neve në mungojnë hullumtimet,
Për imigrën shkencore në arsimin lartë mëngojnë edhe nuk mund të ketë cilësi në arsimin lartë ku në mëngjes të orientimit edhe të kërkimeve shkencore.